Kru, që shë, të gjitha, që shë, dëgjë, të gjitha, për asociacion, pasi është bo, të gjitha veprimet që kini bo për acarem gjendjes në veri, gjitha veprimet, qoft me dinarin, qoft me letërnjëftimet, qoft me zgjerjet, qoft me marashtirin të gjitha, e pasi mi bo për me acaru, jo, të gjitha, jo, fatan, ja, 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 të gjitha këtë veprimet, i kini bo edhe i tërheq për gjithave, absolutisht, letra që na bë dinorin. Që letra po letra letra po. Shiço, vetë fal. Tre njerëz pyet diçka. Tre publikë me pyet diçka. Çfarë minimi të drejtësisë? Që ne kemi gabu. Fatal. Tre gjë çfarë minimi të drejtësisë? Për a ke lexu? Për çfarë minimi të drejtësisë? Ai për bak, bajë ose ai përgjigjesh fatonit, ai përgjigjesh fatonit në konstatimin e ditë. Jep dorëheqje thotë se je duke jeni duke u tallur. Po jeni duke minuar, jeni duke minuar thotë antarësimin në Këshillin e Evropës ashtu. Po Këshilli i Evropës kallaplak, vetëm të kallaplak kritika çelat. Po vetëm të zgjidhë ato fundesa për këtë zgjidhje. Pro, jo po interpretimin është duke ardhur. Nëse ka interes, nëse ka interes për Merakë qeveri ka më shumë di kjo qeveri. Prandaj opozita duhet votoj kundër, do ta përfundojnë këtë qeveri mandatin në fund, në fund mandatit. S'ka nevojë. Edhe smulmer edhe opozita nuk bën me rrezu qeverin, sepse i ka 51%. Pra është loj fjalësh kjo, nuk është edhe unë kisha ftuar opozitën që kur mos tash në këtë moment mos me votu zgjimin e qeverisë, sepse i kam rënë qeverisë, që opozita duhet të organizojë qeverinë. Ama nëse mund pse i konvenon qeverisë? Po i konvenon qeverisë, po i bën atë vetë. Do ndaj dy çora edhe 6 muaj. Ky shkon kryeministri shkon, shkon atje në shkruan asociacionin, ju thonë, jo, jo, fatan, se bojnë ana. Fatan. Ka të shkruaj, fatan, ky ka me problem. Kjo është fillimi, kjo është fillimi i fushatës së gjetur përgjigj. Po ajo ta dëgjojmë bashkë në shtrat. Po ai bëjë me një kontrareplikë pastaj. A bën i pyetë më, çfarë minimi të drejtësisë? Jep i përgjigje. A ke lexu? Çfarë minimi drejtësisë thot atë? A ke lexu? Çfarë minimi? Po, po shoqë unë. Për çka? Për çka? Letrën e lexoj. Jo, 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 për çka? Për çka? Ne po dosh me lexu. Ka të bëj me manastirin e Dexhonit. Ka të bëj vetëm me ko. E mastoj se na nuk i kena ko fatan për për kravatë e gjykocat e prokurorit. Dihet kush i ka rrezë gjykocat e prokurorit. Shoqë ju, shoqë s'ka vendim gjykatës kushtetuese që si keni kushtetuese si lera, gjithçka që si keni akuzu prokurorët e gjyqtarë që ka. Me akuzu, tjetër është deklaratë, tjetër është me çka i keni pushtetet e ndonjë. I kemi pushtetet e ndonë. M'fal. Ku ku venova ti që në Amerikë me gjyqësorin? Pse kemi gjyqësorin? Pse edhe në Amerikë kritikohet gjyqësori? Edhe në Evropë ka deklarata për gjyqësor. Por ndërhyrje ka opozita për gjyqësor. Çaj opozici ti pelivdon i ka rënë me gjykatas. I ka një prokuror vendi me gjykatas nuk ka i ka shantazhuar ti. Nuk është duke lavduar atë opozitë. Jo, jo, opozita. Opozita po nuk duhet tu a bëj këtë mirë, kë nuk është duke lavduar opozitën. Edhe dyta, e ka konstatimin. E dyta që po ti je duke minuar antarësimin e Këshillit të Evropës me gjithë sore, nuk jemi duke minuar se liberalizimi vizave bën kohën tonë, e nuk është bën. Ju tuaj minuar, fal, ju po çava lidhë liberalizimi vizave me Këshillin e Evropës. Okej, çfarë? Gjatë gjithë kohës se jo, ti çon këtu drejt. Po nuk ka ndodhur asnjë proces për para. Procesin që ndodhin kohën e letra, kjo letra që liberalizimi vizave Këshilli i Evropës ndodhën kohën e Albin Kurtit. Edhe shumë gjithë veprimet që keni bërë tash. Kohën e Albin Kurtit. Çiço, këtu kjo letër. Ti s'polem me folë se ti bone krejt kritika. Unë tash jam ta për po po folë se 40 minuta. Ja, çe, po çe 40 minuta. Ama Leoni, se ta po mbyllim bashkë nëse pa pasur fatoni kokë Roma nuk po mbyllim. Jo, fatoni ka qenë deputet në Kuvendin e Kosovës. Ka qenë dikur në bashkë me juve edhe buzimin e përbyllës me morën se prej Mefis nuk ka problem thot po. Unë e mora çdo shënim të manastiri forca speciale të Topollit. Për shkakun në esencë, atë tash ky zoti Topolli e bën çmëllon ne ta themi përkthim të don semantik të asaj në letrës, po interpretoj po. Për shembull se ka përkthy po. Po da? Po. Thot ligjet për minoritetet. Më falni, cilat ligje për minoritete nuk janë respektuar në Republikën e Kosovës? Unë të rëgaj, jo. Vesh, tash lem të flasë, kam një dytë të minuta. Se shprove si pyti, prandaj se jo, lida. Mendoj që një 20% të komunave të Kosovës i menagjojnë ata. Gjuhë zyrtare është e tyne. Çdo konkurs, konkurs publik kur hapet i kanë 10% pëmduket pa tjetër që me qenë ata. Edhe kemi respektu.
ndonëse